Franco Foda është trajneri i ri përfaqësuesi së Kosovës. Federata e futbollit të Kosovës bëri prezantimin e teknikut gjerman pikërisht këtë shtunë në ditën e pavarësisë së vendit. Presidenti i Federatës së futbollit Algim Ademi ishte i pranishëm në konferencën për shtyp dhe theksoi se Foda është trajneri i rezultateve. Franco Foda është trajner i rezultatëve, gjithsesi edhe ne faktikisht jemi si Kosovë tani më pjesë në këtë pjesë dojna me pasë rezultate, sepse kemi bërë zhvillimin tonë dhe uroj që këto rezultate për kështë i bojmë me Franco Foden dhe Franco Foda të jetë treneri joni që do të ngjerë në histori të futbolit e Kosovës me kvalifikimin e Kosovës në garat evropiane dhe ndërkomtare në të cilat të bojmë pjesë. Kemi vendosë të bojmë një talon shumë një kontrat, që do të jetë një kontrat 2 vjeqare. Sigurisht që në këto gara, në këto 2 vjeqarë, besoj që në këto gara të radhës që i kemi, do të realizon programin e ti që ka, po normalisht edhe kërkesat tona që i kemi. Më pas fjallën e muri trajneri i ri i Dardanëve, Franco Foda, që tha se skuadra që a i do drejtoj, është interesante dhe se mund të ketë sukses. Personalisht, skuadra më duket shumë interesante, shumë atraktive dhe me disa ndryshimet e vogla do të kemi shumë sukses me këtë skuadrë që kemi. E njohë Rahmanin e Napolit, Vedat Muriqin e Majorkës, Pasharadën, Alitin, kështu që i përcjellë rregullisht lojtarët. Kam parë disa ndeshje të kombëtarëve të Kosovës dhe kam vërejtur që Kosova mund të luajë me variabla të ndryshme, si në sulm ashtu edhe në mbrojtje, dhe kemi kohë deri në mars. Do të përgatitemi maksimalisht, por mendimin e parë kam kontaktin me lojtar për të krijuar raportin dhe pastaj të vazhdojmë tutje. Franco Foda, që pas largimin nga Zyrihu, nuk ka pasur skuadër dhe te Kosova i zvendëson Primoz Glian. Më parë, Franco Foda ka drejtuar përfaqësuesin e Austrisë në 2017 deri në 2022, ndërkohë që në rang klubesh ka qenë pjesë e shturmit të Grasit në Austri dhe Bayer Leverkusen në Gjermani.